Në portin e Durrësit nis punën Qendra ndër operacionale e monitorimit dhe komandimit të sistemeve të sigurisë. Tashmë të gjitha agjencitë ligjzbatuese do ta kenë më të lehtë punën e tyre për sigurinë dhe transparencën e aktivitetit portual. Në portin e Durrësit për të parë nga afër funksionimin e kësaj qendre ishte sot ministria e infrastrukturës dhe energjetikës Belinda Balluku. Drejtori Autoritetit Portual Durrës, Piro Vengu, e njohu ministren dhe drejtues të institucioneve të tjera, prezent në takim me sallën e re të monitorimit, pajisur me teknologjinë më moderne si dhe gjithë elementet e nevojshëm për rritjen e sigurisë. Sipas Vengut, kishte lindur nevoja për një sallë të tillë operacionale, pasi sfidat e sigurisë nënkuptojnë një ndërveprim më të mirë me agjencitë ligjzbatuese, të cilat shpeshherë gjenden në vështirësi për të aksesuar sistemet. Ky investim sipas tij u ndërmor dhe me koordinimin e institucioneve të tjera ligjzbatuese. Në sallën që integron të gjitha sistemet e sigurisë që disponohen aktualisht, por dhe 150 kamera inteligjente që do të instalohen në javët në vijim, duke çuar në total 250 numrin e kamerave. Në vijim parashikohet të vendoset dhe sistemi i alarmit, të cilat po testohen aktualisht dhe po kalibrohen. Por çdo lëvizje, qoftë këmbësorësh, qoftë dhe mjetet lundruese, ato do të monitorohen. Do të ketë monitorim edhe të basenit dhe terminaleve në tokë. Sipas Vengut, është instaluar një regjim i ri i hyrje-daljeve, pasi deri më sot kishte një pamje jo të qartë të fluksit të operatorëve portual, pasagjerëve, por dhe gjithë personave që vinë çdo ditë në punë. Gjithashtu, qendra do të pajiset me servera të rinj me kapacitet regjistrimi më të lartë dhe që kapin afate që kërkohen nga institucionet ligjzbatuese. Në bashkëbisedimin që pati me pjesëmarrësit, ministria Balluku u shpreh se kjo qendër e bën edhe më model portin e Durrësit, ndërsa synohet që të ketë në të ardhmen të tjera investime në këtë fushë. Porti i Durrësit po bëhet një shembull i mirë, duke pasur të gjithë kontrollin e territorit, edhe me shpresë të realizojmë edhe planin tonë të madh për kontrollin detar me anë të radarëve dhe për të pasur pikërisht një menaxhim të trafikut detar ashtu siç bëjmë me ata aeror, pra sipas parametrave europian të gjitha kërkesave. Kështu që në përfundim të kësaj pune, e cila ka dhe pak, apo jo Pyra? Ka dhe pak për të u vënë totalisht në veprim edhe pak javë. Në fund të gushtit, shpresoj, pra të përfundojmë ashtu si që duhet në përdorim, pastaj të japim një hopë projektit tonë të ri dhe planit që kemi për radarët e detit. Pran qendrës do të veprojnë operator të sistemi të autoritetit portual Durrës, por dhe operator të policisë, kufitare dhe asaj të doganës.